49 vjeçari MC ka denoncuar vjedhje që sipas tij ka ndodhur të mërkurën rreth orës 17:30 minuta. Sipas policisë, ai ka ndaluar me veturën e tij Ford Max në rrugën e Lindenit me qëllim që të ndrojë gomën e veturës. Në ndrimin e gomës i kanë ndihmuar edhe dy persona tjerë, të cilët i kanë njohur dhe kur kanë përfunduar ka ikur që të pastrojë duart në hekurishten më të afërme, pronë e njërit prej dy personave. Më pas tetovari është drejtuar për në komisteri dhe prej aty ka vrejtur si është marrë çanta me ngjyrë kafe, ku e ka patur fitimin ditor të firmës së tij, flet pagesat dhe mjetën në deviza, gjithsejt 11.460 euro. Janë marrë masa për zbardhjen e plotë të rastit se kush dhe në çfarë mënyrë i ka marrë çantën nga karigi e veturës. 46 vjeçari Z.I. nga fshati Forini Gosivarit ka denoncuar se dje pas dite rreth orës 18:00 është sulmuar fizikisht nga bashkëfshatari i tij H.I. 64 vjeçar, me të cilin kanë patur disa mosmarrveshje paraprake. Duke u qortuar me së veti, H.I. nga pjesë e pasme e traktorit, ku ka qenë duke qëndruar dhe duke folur në telefon, ka nxjerrë një shkop prej druri dhe ka tentuar ta godas, ndërsa më pas edhe me grushta dhe shkope ka goditur në anën e majtë të kokës dhe i ka shkaktuar lëndime të dukshme. Rahjen e ka ndërprer persona tjerë nga fshati. Pas denoncimit të rastit, H.I. është arrestuar, është biseduar me atë dhe më pas është lëshuar.